Vroj, vroj, vini bari shala. Sam shumë shëndet, vla, gjejë më. Sam shumë shëndet, sam shumë dashuri, sam shumë femra për në meshku dora. Ja da që thonë ju, vla. Dhe, po qa bja të shua, pëse ka që të vatë, pëse moj që të mëndje, no, re. Po qa që vërë, qa punë, po pëse rria është ngrirë, vla, e? Êshtë fillimi, po qa thua, ti dhe kulmi në aktiviteti ditor fizike, ti kur e kjo, re? E? Kur kruan grëthizën para televizorit, vla, qa? E, po qa bja të tua, qa bja të tua, moj që të mëndje, no, e, o, e njini këtë portofoli, vla, e? E njini? Ira, jo, sësh jo, se si e ti modra. Ira një goce para se vindi, para se vija, tu ira një goce dhe dëra. Po po i fisja në shumë brapa, vishte shumë e mirë, o, si shalqi, qa të themu. Ira dhe e që thonë ju da, dal kaloj agroni, agron kaloj, ha, më se vim, staj, ha. Ira dhe, ira sa i goce që thonë ju, edhe i themu, o motra dale moj. Ku këse në kokën kjo, i jam e lidhur, më sa. Po 2 minuta, moj, 2 minuta i tash. E, 2 minuta, 2 minuta, po 2 minuta i kalujme të tash unë tim, dhe. Po, dhe të ngërt modi i tash, po dhe është njepja portofoli, po deshi, moj, u këthe dha i ka. O quni, o quni, o quni, o quni, o quni, dha. E jam i lidhur, moj, dhe i tash. Po 2 minuta, 2 minuta, 2 minuta, më thaj. E, 2 minuta, 2 minuta, po e këtë portofoli që të mora ti, jo 2 minuta, po 3 dit kalujme të tash unë tim, i tash, e kuptone? E dhe këshu ma petë, beso ju e dini ore që sa të ashtore ka mund të kapin dorë për dorë e bëjnë unat në Athinës, dore, uuuu. E, gjo qiko, gjo, se doa ka mardur të tu në Athinë, doa vete të shpje qa gjaj. Po nuk dhja adres, më zërë, i rikë, e ke parashysh. Dale qiko, u motra, ajde qiko mu. Dhe një në direkt, direkt të rejt. Qa? Një, erdo. Gjo, mirje mu, gjo dhe, mirje. Se doktor, ja të që me pjetë nga që shjerë, për e jam e zanë, re, tiri mendjes. O, mutra, që qa të duke, të duke vetja parkim që jesënë? Dhe kërë, du një jam e zanë, po ti, këm gullëri, këm gullëri, këm gullëri. Po nuk po të kërkoj shumë, në keqen u lajë. Dhe kërë! Ti duat vetë të shpje qa gjajtë, me një mundo? Që shjerë të një mundo dhajre, pse të ndash nga njerë si tiri, që dhe fësëri? Me këtë së të ikën për shtymë aposhtu, më vdekë shumë gjithë. Të gjimë dhajtë? Digjo, mirë, lajët, ja, atë keqë. Që shëke, emri, emri, që shëke? Montana. Ta kërë, ta gëzashë. E do me këngë, da të me këngë. Jo, s'ka qëtë. Da të me këngë. Thënje. Unë jam, Montana, pjalli, jo. Kërkoj da, kërkoj da shnoret e mija. Do t'i marr, do t'i marr, do t'i marr ti qo dhe spija. Unë jam e Liberia. Qa thua me jam marrë, papari, gjo qik. Gjo do m'dimo qik vanë të ndim. Gjo gjo se nuk rrit diru këdo, më vdekshin gjithë më, shko qik. Mërë tyre, nës do të më gjatë që ti ma kjo turpëre. Shiko se jam e zelën për ti, kun me ti. Që, unë jam e fështirëre, ka pretendime unë. Që asu e mëjtë? Merdi fati me duke të ri, o, zë të marta, të marta. Kjo që nga si biciklet me ka njës kura, ola, se u këtë. Dë gjo që komatra hesa e lezesh në shqie. Më thaj, më thaj, më thaj. Kush rruga vojo kushi, e di gjo? Po, vojo kushi. Po të kërt vojo, po kush vojo? Vojo është emri, kush ishë mbi emri, jo të keqen. Aaa, shumë po, me thaj është aji që u transferuan kone luftës në kështatë atërëre. Aji, iku aji, iku. Qa thonë? Dhe të keshin vlaj, moj, këshu e gjithmon apo vetëm të mërkurave? Gjithmon, gjithmon. Të kapë kjo vit më ndryshë, Allah, të keshin vlaj. Po rruga hoqa të asime, ti kushtë? Are mos do të me gjua që shejtan. Ja me zënëre, po gulma ti qke, gulma. Se, e di që shme të është e qysh njërë. E si të është e qysh, e? Ole me, ole me. E, i thonja unë, po shprajna që me të përë. Be që ke vështirë, pasëndaj je pjokej dhe sëleja. Qa fua një pa, parë kjo gjyshja. Qa moshë është gjyshja tani? Gjyshja sështë me. Nuk është me, këtë lënë oratë, nuk bështë i gjyshja. Malim deri. E, këtu thotë, këtë së ndrejt e këthe është majta, s'nga do vetëm.
D'accord. Jo djata, do kjo do majta ti duat djata, do nëre se nga dure, he. D'accord, majta, s'po. Në të majtën ti me apo të ndën. Qish? E po këtë se di unë, mos e ka për të majtën e djali gjagjaj. Jore, ai se ka dorë fare. U e ka prer dorën në mali, të drejtë. Ku dora? Dhe që që mëj, po bulevard i zogu i parë, ku është? Are, mës datë me gjuat që ri. Ja me shani në ri. Po ti ku të mapej të tendin. E, shikon të modra? E, shok. E, po ai s'ma e të ashtu se, apo i e re, akon. D'akord. D'akord. Gjo, zogu i parë, ku është i bulevard? Që të thonjë? E. Se sa së shka që tu në ri. U, pa e një kare, një. Po që pun keme zogun e tunës moj të ngërt mordja të plaqin, tru të plaqin. Po sheshi Skënderbej, ku është? Këte të atërëgëm lajtërë, direkt. He, më thuaj, he. Po do me dëgjosh mirë. He, më thuaj, he. Dakord, dëgjoh. Të jetë që është drejtë. Baja se më zuri, he. Po dakord, po të ka mua petin, të jetë që është vetëm drejtë. He, he. E shikon atë lokalin aty me qadra jashtë të kuqe. He. Se me begaf të ullë, shure. Pse? Mësë ullë. Pse? Ta shilin kafe pa ullë. Shari. Mësë ullë. Pa, pa, pa. Hëlla, po pasaj nga tjetër. E, pasaj nga tjetër. Drejt. Po mbaro se më zuri, he. Vashdo. Ta ka moj peti në të vetëm drejt. He. A ty pasaj nga e kjo së këndërbion bikallë. Qa fërë? Të pretë, të shenë. Qa fërë? Pare. Po pasaj? Që je aty, të shikosh njerës lartë e poshtë. E moj se më zuri, e? Ta ka moj betin, ka shumë njerës aty. Po, bravo, qofë, e? Kap një aty dhe i thoj, o shoko. E, do të thujej, më qatë shpjegja gjajtë. Qatë, bravo, e, marë, më dimove, të më dimove aj tjetër, e? Po, do një qumqakizë. Ti qumqakizë mua? E? Na shimë i gjajtë. Po mirë, për to rrash fanë deri, më ndihmoj. Po kopshi zoologjik, e di ku është? Qysh jori? Ha, ku është? Te kopshi zoologjik. Atje. Atje, vetë aneti, vetë. Gjithmonë. Ku? Çfarë të dje? Ashtu. Atje më ke. Atje mirë, aty rrisë do vit vizitoj vllajtë kopshi zoologjik. Dakor, po do më pesh ze atje. Ç'çazeni moj? Më pesh ze që jeni në asëllim të dy. Do të japat aty na mos e vrim më. Mirë, hajde. Dakor. Do gëndoj njeri, ba? Do gëndoj njeri, ba? Do gëndoj njeri, ba? Po mirë, o ka këmë të tërë po aska, ba? Kja fusëm, po vinë ojë muziko, ba? Kja dajnë të dyne, shket! Kja së leshe dhe tje. Kja së leshe të dy. Kërë? Qa kënë këtë gëndoj? Ta mbyllim dhe dalim prapo, e? Dekar. Si thonë? Mirja, zhvim më vonë.